Reforma zgjedhore mbetet një nga ato pikat të cilat Partia Demokratike cilëson si të domosdoshme për të mirën e opozitës dhe për të mirën e gjithë shqiptarëve. Korrupsioni dhe aferat korruptive, kolosale të qeverisë aktuale, janë thelbi i shumë problemeve. Gjysma e kabinetit të qeverisë Rama ose ka marrë aratin, ose është në nënhetim, ose është në burg. Një qeveri e tillë nuk mund të jetë aftë të krijojë ndryshime pozitive që i nevojiten qytetarëve shqiptar. 2024 do të jetë viti i të vërtetave të reja, të cilat me vullnet të plot politik të gjithë opozitës, pavarësisht bindjeve, do duhet të sjellin fundin e regjimit të Edi Ramës.